Bëj blerje të zgjuara, tani e di ku, vetëm te marketi im, marketi juaj. Nxitoni të kapni ofertat më të mira te marketi im, te marketi juaj i zemrës. Ofertat e fundvitit kanë nisur më 24 dhjetor dhe do të jenë të vlefshme deri më 31 dhjetor të këtij viti. Ulje në të gjithë sektorët, veçanërisht tek produktet e shportës së fundvitit dhe produktet e mishit. Marketi im vjen me oferta fantastike dhe zbritje të konsiderueshme të produkteve që ju do të zgjidhni. Një pjesë e konsiderueshme produkteve janë me ofertë, por 12 produkte kanë zbritjet më të mëdha. Produktet me oferta janë të gjithfarëllojshme, një pjesë e mirë e tyre tek ushqimet. Marketi im vjen pranë jush me ofertat më të mira për t'ju falenderuar për mbështetjen dhe besnikërinë tuaj çdo ditë. Ofertat janë të vlefshme në të gjitha filialet e Marketi im. Por produktet në Marketi im janë me oferta, si në raste festash, ashtu edhe në vazhdimësi. Marketi im ofron për klientët cilësinë, sigurinë, çmimet e arsyeshme. Për klientët më besnikë, ka edhe dhurata. Po, në përgjithësi mirë. Mirë. Po oferta ka. Gjithmonë ka. Këtu marr gjithmonë. Këtu merr gjithmonë. Po. Çfarë kemi marrë sot? Sot kemi marrë çdo lloj të gjëra paraprake. Po bëheni gati për festat e fundvitit? Po, bëhemi gati. Edhe marketi im vjen me oferta në këto ditë. Patjetër. Vjen. Një mesazh. Të uroj një fundvit të mbarë, të gëzueshëm për të gjithë. Marketi? Me mami dhe me motrën. Si po kalon? Mirë. Ka gjëra të mira te marketi? E morëm dy lëpirëse. Oh, po feston? Ke një mesazh ti? Një mesazh? Një urim? Kë uron? Gëzuar vitin e ri. Nxitoni të na vizitoni në pikat tona çdo ditë. Në bulevardin Ismail Qemali, në Skelë pranë stadiumit, te sheshi i Flamurit dhe në Lungomare. Oferta të vlefshme deri më 31 dhjetor të këtij viti. Vizitoni tre filialet e Marketi im në Vlorë për t'u njohur me ofertat e fundvitit dhe për të përfituar prej tyre. Ofertat nuk ndalen vetëm te Marketi im. Bëj blerje të zgjuara vetëm me Marketi im, marketi juaj i zemrës.